Për herë të parë ndihem jo i përgëdhelur, por kështu si fëmijë 3 vjeç. Sinqerisht do t'i falenderoj nga zemra, me shpirt të gjithë qytetarët e veriut të Shqipërisë, po e fus nga kufiri dhe këtej, se pjesa tjetër është jugu, se ne jemi një, vetëm se jemi veri dhe jug, s'merremi vesh me dialektet. E ju faleminderit shumë për mesazhet. Sinqerisht është hera parë në jetën time që më keni shkruar kaq shumë, sidomos pjesa e veriut që më dasha kaq shumë. Unë po transferohem, po vi me shtëpi në Prishtinë, kështu që ju dua shumë. Ej, faleminderit, sinqerisht faleminderit shumë për gjithë mbështetjen. E vlerësoj pa mas, nuk më ka bërë ndonjëherë vaki që të kem pas kaq shumë mesazhe. E pyta. Për herë të parë ndihem jo i përgëdhelur, por kështu si fëmijë 3 vjeç. Sinqerisht do t'i falenderoj nga zemra, me shpirt të gjithë qytetarët e veriut të Shqipërisë, po e fus nga kufiri dhe këtej, se pjesa tjetër është jugu, se ne jemi një, vetëm se jemi veri dhe jug, s'merremi vesh me dialektet. E ju faleminderit shumë për mesazhet. Sinqerisht është hera parë në jetën time që më keni shkruar kaq shumë, sidomos pjesa e veriut që më dasha kaq shumë. Unë po transferohem, po vi me shtëpi në Prishtinë, kështu që ju dua shumë. Ej, faleminderit, sinqerisht faleminderit shumë për gjithë mbështetjen. E vlerësoj pa mas, nuk më ka bërë ndonjëherë vaki që të kem pas kaq shumë mesazhe. E pyta.